I nderuar drejtor i Institutit të Krimeve të Kryera gjatë luftës në Kosovë, zotëri Atdhe Etemi, i nderuari rektor i Universitetit të Prishtinës, profesor Arben Hajrullahu, e nderuara drejtore e Bibliotekës Kombëtare të Kosovës, zonja Blerina Rogova Gaxha, i nderuari zoti Riza Gjakli, ish i burgosur politik, i nderuari zotëri Gani Morina, përfaqësues i Këshillit të Familjarëve të Ushtarëve të vrarë në Armatën Jugosllave, I nderuari zotëri Cen Desku, përfaqësues i familjes së Jetullah Deskut, fatkeqësisht për shkaqe shëndetësore nuk ka arritur të na bashkangjitet sot edhe Mihane Krasniqi, nëna e ushtarit të vrarë Abedin Krasniqi, i nderuari ambasador i Republikës së Shqipërisë, zotëri Petrit Malaj, të nderuar familjarë të ushtarëve të vrarë në armatën jugosllave, të nderuar invalidë e veteranë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, përfaqësues e udhëheqës të institucioneve shtetërore, të nderuar profesorë e akademikë, zonja dhe zotëri, jemi bashkë këtu sot në Bibliotekën Kombëtare në këtë forum diskutimi për ushtarët e vrarë shqiptarë në armatën e Jugosllavisë. Kjo dëshmon që institucionet shtetërore dhe shoqëria jonë nuk e harrojnë asnjë kategori të krimeve të kryera nga Serbia ndaj shqiptarëve dhe asnjë periudhë të historisë që na ka sjellur deri këtu ku jemi sot. Vrasja e djemve të rinj shqiptarë në armatën e Jugosllavisë teksa po e kryenin shërbimin ushtarak të obligueshëm, është një kapitull krejt i veçantë i krimeve të kryera nga Jugosllavia e veçanërisht nga Serbia ndaj shqiptarëve. Kjo histori është e shtrirë në një periudhë mbi 40 vjeçare, që nga viti 1951 kur kanë ndodhur dy vrasjet e para të tilla. Rasti i parë i vrasjes së një ushtari shqiptar në ushtrinë e Jugosllavisë ishte në korrik të vitit 1951 në një kazermë ushtarake në Vishegrad, në Bosnjë të Hercegovinës. Aty, pasi kishin dështuar ta bindin të rekrutohej në shërbimin e fshehtë ushtarak, autoritetet ushtarake jugosllave e vranë Ramadan Xhelil Gashin, me origjinë nga fshati Vërboc i Drenasit. Ramadan Gashi asokohe ishte vetëm 20 vjeçar kur e vranë. Nga atëherë kanë kaluar 74 vite, por as sot e kësaj dite familja Gashi nuk e ka marrë trupin e Ramadanit, siç nuk kanë marrë asnjë shpjegim për rrethanat e vdekjes. Në të njëjtin vit, pra 1951, dhe sërish në Bosnjë e Hercegovinë, por në kazermën e Bihaqit, u vra 22 vjeçari Ibrahim Emini. Prindërve të tij, babait Eminit dhe nënës Nazifes, nga fshati Gllamnik i Podujevës, nuk ua dhanë kurrë në dorëzim kufomën e djalit të tyre dhe as ndonjë shpjegim zyrtar se si u vra ai. Vrasjet e ushtarëve shqiptarë vazhduan edhe gjatë viteve të 60-ta dhe deri në fund të viteve 70-ta kur gjithsej u vranë 16 ushtarë shqiptarë. Pas demonstratave të vitit 1981, në kuadër të politikave shtypëse të Jugosllavisë ndaj shqiptarëve, vrasja e ushtarëve shqiptarë gjatë shërbimit ushtarak u kthye në një nga format e terrorit shtetëror. Kështu, vetëm gjatë vitit 1981 u vranë 7, ndërsa në vitin pasues më 1982 u vranë edhe 10 ushtarë shqiptarë. Që nga viti 1981 deri në vitin 1993, vit pas viti vazhduan të vriteshin ushtarë shqiptarë, herë nga 4 të vrarë si më 1983, 84, 86 dhe 88 e herë më shumë sikurse në vitin 1987 kur u vranë 12 ushtarë shqiptarë. Më së shumti shqiptarë të vrarë në ushtrinë e Jugosllavisë pati më 1991. Vit ky kur u vranë gjithsej 49 ushtarë shqiptarë. Ndërkaq në tërësi që nga viti 1951 e deri në vitin 1993, në armatën e Jugosllavisë janë vrarë të paktën 135 ushtarë shqiptarë. Mes tyre, Idriz Krasniqi nga Zhilivoda e Vushtrrisë, Halil Hajrullahu nga Banulla e Lipjanit, Shefqet Jashari nga Prekazi i Skënderajt, Yzer Sadiku nga Rahovica e Preshevës, Enver Elezi nga Shkupi, Beqir Sahiti nga Stublla e Vitisë, Malik Azizi nga Korita e Gostivarit, Rexhep Blakaj nga Jabllanica e Pejës, Fadil Gashi nga Dobërdoli i Podujevës, Besim Fazliu nga Prishtina, Sherif Kashtanjeva nga Nerodimja e Ferizajt, Vesel Duraku nga Demjani i Gjakovës, Hakim Morina nga Gllareva e Klinës, Elmi Popaj nga Bellacërka e Rahovecit, Enver Aliaj nga Sallagrarda e Suharekës dhe shumë e shumë të tjerë. Këto janë vetëm disa nga emrat e ushtarëve të vrarë, që i përmenda për të treguar që institucionet e Kosovës dhe shoqëria jonë i njeh ata me emër dhe me mbiemër e jo vetëm si numër. dhe ua njeh historitë e rasteve të tyre dhe do t'i fiksojë si në historinë e Kosovës, ashtu dhe në dosjet e krimeve të kryera nga shteti i Serbisë ndaj shqiptarëve për të cilat do të kërkohet drejtësi. Sot këtu do të flitet edhe për raste specifike, sikurse për rastin e Jetulla Deskut nga Çliçeva e Klinës, andaj unë do të doja ta shquaj edhe një rast specifik. Me një shkurt 1990, eprori ushtarak serb Lubisha Vishnjevac nga Peja e kishte vrarë në Podujevë një djalë të ri me emrin Fadil Talla. Duke dashur t'i shpëtonte dënimit për këtë vepër, ai kishte kërkuar ndihmë nga kapiteni shqiptar Hamit Haxhiu. Por ai kishte refuzuar duke kërkuar t'i tregonte urdhërdhënësin. Pas kësaj gjyqi ushtarak e dënoi Lubisha Vishnjevacin me tetë vite burg. Në qershor 1990, kur Hamit Haxhiu shkoi në kuzhinën e kazermës për të pirë ujë, atij i dhanë një birrë me helm, duke e helmuar rëndë. Pas tre javësh në spital, Hamit Haxhiu vdiq më 11 korrik 1990. Janë mbi 135 raste me histori të këtilla, disa prej të cilëve do të dëgjojmë edhe sot në këtë forum, por përtej kësaj të gjitha këto raste dhe secili prej tyre do të hulumtohet, do të evidentohet dhe do ta ketë dosjen e tij në Institutin e Krimeve të kryera gjatë luftës në Kosovë. Kjo është edhe një nga arsyet përse e kemi themeluar këtë institut. I përhershëm qoftë kujtimi për ushtarët shqiptarë të vrarë në armatën e Jugosllavisë, për ta do të kërkohet drejtësi dhe ata do të jenë në histori. Ju faleminderit.